Nën kryetarin e Partisë Socialiste Tauland Balla shprehet i bindur se Alianca për Shqipërinë Europiane do të vazhdojë edhe për një mandat tjetër qeverisës. I pyetur nga gazetarët lidhur me ftesën e hapur të PD-s për bashkëpunim me LSI në zgjedhjet e 2017-s, Balla tha se nuk i merr në konsiderat propozime të tilla. Nuk doja kursesi të merja në konsiderat propozime të tilla. Ne e kemi thënë shumë qartë që ne duam të vazhdojmë aliancën tonë për Shqipërinë Europiane. Kemi filluar një proces bashkëqeverisje në vitin 2013 dhe jemi të gatshëm që në interes të qytetarëve shqiptarë këtë aliancë ta vazhdojmë edhe në zgjedhjet e vitit 2017 dhe Alianca për Shqipërinë Europiane do të vazhdojë. Pas takimit me përfaqësues të partive të vogla, Balla komentoi edhe Partinë e Re Libra të ish deputetit socialist Ben Blushi. Unë sot kisha një takim me përfaqësuesit e 40 partive të vogla. Kështu që leti institucionalizohet në kuadër të tërezës e 40 partive. Gjatë takimit me përfaqësuesit e 40 partive të vogla, Balla u shpreh se PS do të marrë parasysh kërkesat e tyre, ndërkohë që për disa ndryshime duhet edhe konsensusi demokratëve.